Përshëndetje, mi ishemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Si që dhe paralajmëruam që në lajme tona kryesore, pensionistët serb kanë protestuar sot në veri të Mitrovicës, kundër vendimit të Bankës Qendrore, në fakt një vendim ky politik i qeverisë Kurti, për të ndaluar përdorimin e dinarit. Ndërkohë, ka pasur në momentet e fundit, pak para se të ishim në këtë studio, një informacion tjetër që vjen pikërisht nga Banka Qendrore e Kosovës, e cila thot se periudha e tranzicionit për përdorimin e dinarit serb në vend nuk mund të zgjasë më shumë se sa 3 muaj. Ne do t'i diskutojmë të gjitha këto zhvillime, por edhe reagimet që kanë ardhur nga komunitetin ndërkombëtar me Albert Prenkaj, me ambasadorin Prenkaj. Ambasador, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Përshëndetje, Linda. Atëherë, ambasador, ka një numër zhvillimesh që po shkojnë paralel me njëri tjetrin. Dëgjojmë kryeministrin Kurti që thot njëherë që vendimi i Bankës Qendrore nuk ka të bëjë me dinarin. Pastaj kemi Bankën Qendrore e cila thot nuk mund të shtyhet më shumë se 3 muaj ky tranzicion, ndërkohë që Kurti kishte thënë se do të jetë 1 muaj ky tranzicion. Ambasadori Amerikan Jorn Rode thot se tranzicioni duhet të jetë 4 muaj. Pra, kemi një kundërthënje e qëndrimesh që kuptohet qartë tashmë se nuk është ky thjesht një vendim ekonomik, është një vendim politik, apo jo? Absolutisht është një vendim politik i cili ka shkaktuar probleme të mëdha Kosovës si në arenën ndërkombëtare, po ashtu edhe në aspektin e implementimit të kësaj rregullore të Bankës Qendrore të Kosovës, e cila është politizuar nga kjo qeveri, nga kryeministri Kurti, nga zëvendës kryeministri Bislimi, e që ka shkaktuar pastaj një problem, unë e quaj ta herën e kaluar, debakël në arenën ndërkombëtare të Republikës së Kosovës, një kërkesë të Serbisë që të thirret një seancë veçantë të Këshillit të Sigurimit, në të cilin Kosova ka marrë një karton të kuq, ta quajmë kështu, nga shtetet mike dhe aksi anti-Kosovë dhe shtetet neutrale, ka shi problemit Kosovë-Sërbi, ku të gjitha gati si unanimisht kanë kërkuar që të ketë një periudhë tranzitore, pra të akomodimit të qytetarve sërb të Kosovës me rregulloren e re të Bankës Qendrore të Kosovës. Fillimisht ne kemi qenë dëshmitar që kryeministri Kurti dhe kjo qeveri e tij me pompozitet kanë dhënë deklarata që dinari i Kosovës më në fund, dinari i Serbisë më në fund do të dalin nga Kosova dhe banknotë dominuese nacionale të qëmë si soj, do tjetë euroja, edhe pse euroja është kontrolon nga Banka Qendrore e BE-s, dhe në ndërkohë kemi pasë edhe veprimet totalisht të panevojshme të në këtë periud të mbyllje së zyrave të sistemit paralel sërb, të më thonë ilegal sërb, e cili ka shkaktuar pasaj indignate, reagimet ambasadave në Kosovë dhe qendrave të rëndësishme vendimarse botërore. Dhe për pasoj kemi pas Kosovën si tem kyqe në një seancë të jashtëzakonshme të OKB-s. Mund të kujtohet që retorika e kryeministit Kurti dhe e presidentit të Serbisë Vučić ka qenë një retorik këtu përplasëse e zakonshme të cilën e kemi parë në takimet e tila, një farë lloj triumfalizmi bosh i kryeministrit Kurti në Këshillin të Sigurimit, por që duhet të jemi shumë koshient që paraqitja jonë atje ishte një paraqitje në Bankën e Fajtorit, ku është folë për thyrje të drejtave të njeriut të komunitetit sërb, kinse thyrjes të drejtave të komunitetit sërb atje, dhe në fund, kryeministri Kurti merë përgjithsinë që nuk do të thehen të drejtat e komunitetit sërb në Kosovë, dhe do të ketë implementim gradual një periudhë vetëdijesimi për cilën merë përgjithsinë vetë ai, që si që thot aty në Këshillin e Sigurimit do të flasë edhe në gjuhën sërbe, një
një fazë e cila tashmë ka filluar. Mirë për në anën tjetër, si shtatë ju në fillim, presidenti Vučić në përmes të listës sërbe, tashmë edhe që ka filluar organizimin e demonstrimeve të popullatës sërbe në Veri, e cila nuk flet për përdorimin apo jo shtyrin apo jo të kësaj regulore, për është kundër regulores së BÇK-s, e cila fatkesisht është politizuar nga vetë kryeministri Kurti. E kuptoj. Ambasador, do doja që të shikonim për pak, ndoshta më pak se sa një minut, atë që ka ndodhur sot në Mitrovicën e Veriut, por edhe qëndrimet e kryeministrit Kurti, ato të sotme, sepse po ndryshojnë nga dita në ditë, dhe ta diskutojmë pak bashkë. Nuk do të ketë masa ndëshkuese për ata që nuk e respektojnë vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për ndalimin e dinarit për pagesa. Në një postim në rrjetet sociale, Albin Kurti ka njoftuar serbët se nuk do të gjobiten derisa të kaloj faza e tranzicionit. Megjithatë, postimi është i paqartë. Ai nuk njoftoi as për sa kohë do të jetë kjo fazë tranzitore dhe sa do të zgjas vendimi i mos ndëshkimit. Qeveria e Kosovës, brenda kompetencave të veta, nuk do të shqiptoj masa ndëshkuese gjatë periudhës tranzitore dhe i bën thirrje edhe institucioneve të tjera që të mbajnë të njëjtin qëndrim. Me njëherë pas komenteve të Kurtit, Banka Qendrore njoftoi se faza e tranzicionit të zbatimit të rregullore së saj do të zgjas 3 muaj. Kurti ka insistuar, madje duke kundërshtuar edhe aleatët më të fuqishëm, se nuk do të tërhiqet nga ky vendim. Nuk mund ta zhbëjmë këtë vendim. Pra, ata kërkuan më shumë kohë dhe ne po u japim më shumë kohë, deklaroi kreu i qeverisë së Kosovës gjatë një interviste për Bloomberg. Për të kundërshtuar vendimet e një anshme të qeverisë Kurti dhe të Bankës Qendrore për ndalimin e dinarit, serbët në Veri dolën në protest. Një numër i madh i serbëve u mblodh në sheshin e Mitrovicës së Veriut me pankarta në duar ku shkruhej: "Pension gjithë jetën e kam, Kurtit nuk ja jap." Kjo është okupim. Pa përfitime sociale nuk kemi as ushqim. Protestuesit kërkuan anulimin e vendimit. Në fillim të protestës, organizatorët thanë se përmes saj po ngrihet zëri kundër padrejtësisë dhe për ndjekje së Prishtinës për të hequr dinarin e fituar me mund. Protesta është përkrahur nga partia më e madhe serbe, Lista Serbe. Ambasador, këto pamje që shohim dhe që na vinë nga Mitrovica e Veriut, sigurisht të mirë llogaritura, duke nxjerr pleq pensionist, kategori sociale në shesh për të protestuar për të ardhurat që ju takojnë atyre. Sa i dëmton imazhin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, për të ndërlidhur sepse është vazhdimsi me atë që ndodhi në Këshillin e Sigurimit? Absolutisht është një vazhdimsi e asaj të cilën kryeministri Kurti ja vendosi në pjatë presidentit Vučić dhe tash listës sërbe. Pra është retorika e cila kam frikë që do të përcjellë Kosovën edhe për një periudhë e që është hyrja të drejtave elementare të komunitetit sërbë në Kosovë. Thonë, është rrezikuar si pas tyre ekzistenca e komunitetit sërbë në Kosovë, duke u atakuar në thonë aspektin financiar, social e tjera. Pra është një dëmtim i imazhit të Kosovës, i cili, si që thash edhe më herët, do të përcjellë Kosovën edhe për një periudhë. Edhe pas kësaj qeverie, edhe qeveritë e tjera do të ballafaqohen me këtë retorikë dhe do të jetë shumë vështirë që të rikthehet imazhi i Kosovës, i cili tashmë veç është i dëmtuar shumë keq. E kuptoj. Ndërkohë, këtë javë presim ndoshta një nga vizitat më të rëndësishme që ka ndodhur jo thjesht në Shqipëri, por në rajon. Sekretari i Shtetit Anthony Blinken viziton Shqipërinë. Është e qartë që Tirana është një pikë konvergimi dhe shumë e rëndësishme për atë që ndodh jo thjesht në Shqipëri, në rajon, por ndoshta në Evropë. Por ta shohim pak në aspektin e Kosovës. Çfarë lidhjesh, si do të reflektohet? A mund të presim të kemi ndonjë takim me kryeministrin Kurti, megjithse zoti Kurti e ka quajtur naiv sekretarin e shtetit, po? Po, jemi dëshmitar që në një
fazë kështu më të gjatë kemi një divergjencë, faktu në aspektin deklarativ të kryeministrit Kurti me departamentin e shtetit, gjithsesi me shtetet e bashkuara të Amerikës. Deklaratat e tij të pamatura ka shi miqve të mëdhenj të Kosovës, atyre të cilët janë sponsor të shtetësisë së Kosovës dhe sot ruajtjes së suverenitetit dhe integritetit territorial të Kosovës. Ardhja e sekretarit Blinken në Tiranë është një ardhje të jetë rëndësishme, një vizit të jetë rëndësishme e cila si pas deklaratave të departamentit të shtetit e futë Shqiprin në një nga alatet shumë të rëndësishëm apo më së më të rëndësishëm të shtetet bashkuara në rajonin tonë. Është mesazh për të gjitha palët në rajon, është mesazh si për Prishtinën zyrtare, për Beogradin zyrtar. Mos të harojmë që sot kemi pas dhe do të kemi sigurisht edhe dyndje tjera diplomatike në rajon, kemi pas një vizit të kryeministit Mitsotakis në Beograd, është një vizit e cila i tregon nga Beogradi dhe Prishtinës, por dhe Beogradi zyrtarë se zgjidhja e problemit mes të Kosovës dhe Serbisë është dialogu, pra është kërkesë e vazhdueshme që të kthehen në tavolinë të bisedimeve për të zgjedhur problemet në mes të dy shteteve. Me siguri, sekretari Blinken do t'jap mesazhe të qarta si për Prishtinën, ashtu edhe për Beogradin zyrtar, ashtu unë besoj që do t'ket mesazhe edhe për Maqedoninë e Veriut, e cila është tashmë një qeveri transitore, ku kemi më duhet të ta përmend edhe ndërhyrjet nga Prishtina zyrtare në arenën politike shqiptare në Maqedoninë e Veriut, edhe për kunder tërheqjes e vretjes nga zyrtari i Shtetit të Bashkuar të Amerikës O'Brien për mos përzirje në punët e zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut, ne ta shohim ndërhyrje kolaterale apo të drejtë për drejtë, një tentim që të luftohet një koalicion pro-perëndimor BDI me LSDM. Edhe me aleancën për shqiptarët, po. E aleanca për shqiptarët tash ka problemet e veta të brendshme, do të kemi një përplasje aty dhe po përsillim. Ja doli pasoj e ndërhyrje së sotit Kurti është përçarja e aleancës, është si me thonë treguesi i parë. Dhe kjo nuk është për të përshëndetur. Më thonë është një ndërhyrje jo serioze në jetën politike atje, duke mos qenë të regjistruar pra në Komisionin Qendrorë Zgjedhore të Maqedonisë së Veriut, më thonë ka ndërhyrje të cilat si të lexohen, kur VMRO bashkë me Levicën janë ultranacionalist, për të cilët ne dim mirëfillit tash historikisht kanë kultivuar një marrëdhënie vertikale me Serbinë dhe për pasoj është një marrëdhënie gjeopolitike, ta qujmë si soi, me Moskën zyrtare, që si është Kremlinin. Pra, ky manovrim është i çuditshëm, është i dyshimt dhe nuk është për të përshëndetur, sepse në emër të një, ta themi në thojza, luftës kundër korrupsionit e tjerë e tjerë, po dëmtohet një lëvizje strategjike e Maqedonisë së Veriut dhe e tërë rajonit, është një pasim hap pas hapi i një politike konsekvente të Vučićit, që është doktrina e botës sërbe, e cila ka një qëllim të caktuar e që nuk është në linjë me politiken përndimore. Nuk është në linjë asme politike dhe interesin e korpusit politik shqiptar si në Shqipëri, si në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, edhe në Luginë të Përsheves, si dhe me shqiptarët e Malit të Zi. Pra është një kahje e çuditshme, strategjike e veprimit politik që vjen nga Prishtina zyrtare sot. E kuptoj.
Ambasador, faleminderit shumë që ishit me ne në Balkan Update. Faleminderit shumë. Lutem, faleminderit ju. Faleminderit. Isha me ambasadorin Albert Prenkaj dhe sigurisht diskutuam pikë së pari atë që po ndodh në Kosovë me qëndrime deklarata kundër deklarata të cilat ndryshojnë nga dita në ditë, ashtu siç ndryshon në fakt edhe ajo që thot të paktën deklarativisht kryeministri Kurti apo Banka Qendrore e Kosovës. Dhe ne do të mbesim në fakt, sigurisht në zhvillimet në rajon, por do të shikojmë pak se cilat kanë qenë zhvillimet më të fundit. Ato që vinë disa minuta para se ne të fillojmë Balkan Update. Dhe në fakt, përveç vizitës kryeministrit grek Mitsotakis në Beograd, ku është takuar me presidentin Serb Vučić dhe ku ka bërë të qartë qëndrimin e Greqisë se çështjet duhet të zgjidhen përmes dialogut, ka pasur në fakt një qëndrim të qartë se kjo ndihmon stabilitetin në rajon, ndihmon ndjeshëm, dhe është synimi të gjithve. Ne po i ndjekim me shqetësim ngjarjet e muajve të fundit, ka thënë Mitsotakis. Dhe ndërkohë në Kosovë, për të kaluar një informacion tjetër dhe ky i fundit, ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci ka thënë disa shifra të cilat janë vërtet shqetësuese dhe që kanë të bëjnë me forcën e sigurisë së Kosovës. Ai ka deklaruar në fakt se 221 pjestar të FSK-s, Forcës së Sigurisë së Kosovës, janë larguar gjatë vitit të kaluar dhe prej tyre 129 kanë dhënë dorëheqjen, pra kanë bërë një ndërprerje vullnetare të punës. Është një lajm i keq në fakt për Forcën e Sigurisë së Kosovës dhe ka të bëjë sigurisht me kushtet, me kompensimin, me pagesën që janë absolutisht shumë të rëndësishme dhe për të cilat duhet që të jetë i njëjti kujdes nga qeveria, jo vetëm thjesht të blihen Javelin apo armatime, sepse janë njerëzit, janë ushtarët ata, oficerët ata që i mbajnë këto armatime. Dhe në fakt një lajm i fundit në lidhje me Javelin vjen nga Shtetet e Bashkuara, ku duket se është konfirmuar që ka përfunduar afati 30 ditor dhe tashmë Kosova mund të vazhdoj procedurat për të blerë Javelin. Kjo është në fakt një lajm i mirë dhe një zëdhënës i Departamentit të Shtetit ka thënë se tashmë çështja i takon Kosovës që të vendosë lidhur me planet e ardhshme përsa i përket blerjes së raketave Javelin nga Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë në Maqedoninë e Veriut, sonte është një moment shumë i rëndësishëm në orën 12 të natës, pra në mesnatë, përfundon afati për pasaportat, kartat e identitetit apo dokumentet të tjera të cilat janë ende me emrin Maqedonia. Sipas marrëveshjes së Prespës, që nga sonte në orën 12 të natës të vetmet dokumenta që do të pranohen janë ato me Maqedonia e Veriut. Autoritetet në Maqedoninë e Veriut kanë bërë të ditur se qytetarët nuk mund të dalin jashtë kufive me pasaportat në cilat shkruhet Maqedonia, duhet vetëm me pasaportat e reja apo kartat e reja të identitetit pra me Maqedoninë e Veriut, ndërkohë që kanë konfirmuar se qytetarët e Maqedonisë së Veriut mund të hyjnë në këtë vend edhe me pasaportat e vjetra, ndërkohë që përpiqen që të ndryshojnë dokumentat e tyre dhe të marrin të rejat me emrin e ndryshuar të këtij vendi sipas marrëveshjes së Prespës me Greqinë. Dhe në fund fare një lajm që ka të bëjë me ekonominë e Kosovës, 1500 biznese janë mbyllur vitin e kaluar. Çfarë ka ndodhur? Cilat janë arsyet dhe çfarë kërkohen biznesi në Kosovë? Ndjekim materialin. Një 1500 biznese shpallën falimentin gjatë viti 2023 në Kosovë. Problem mbetet mungesa e politikave zhvillimore dhe qasja e kufizuar në financa. Këto janë përcaktuar disa prej shkaqeve që kanë çuar në vështirësi të mëdha të bizneset dhe janë disa nga faktorët kontribues në falimentin e shumë prej tyre. Komuniteti bizneseve thekson se bizneset e reja e kanë barrierën më të madhe në qasjen në financa. Drejtoresha ekzekutive e dhomës së tregtisë dhe industrisë të Kosovës shprehet se bizneset e reja problemin më të madh e kanë tek sigurimi i financimeve. Ajo thekson se ka ngecje edhe përsa i përket fondit sovran dhe i bën apel qeverisë që të veprojë me mekanizma më të mirë në lehtësimin e proceseve për mirë funksionimin e bizneseve.
Këto të dhëna janë raportuar nga Agjencia e Regjistrimit të Bizneseve, por pavarësisht kësaj, administrata tatimore e Kosovës gjatë kësaj periude shprehet se ka mbyllur veprimtarinë e vetëm 20 bizneseve. Të zgjatja e procedurave për të mbyllur një aktivitet është një tjetër shqetësimi i komunitetit të biznesit në Kosovë. Në një përgjigje me shkrim, Ministria e Industrisë, Ndërmarrjes dhe Tregtisë thotë se gjatë periudës janar-nëntor 2023 numri i bizneseve të regjistruara është 10.790, ndërsa 1.497 janë mbyllur. Kjo ministri thekson se trendi i hapjes dhe i mbylljes së bizneseve është i ngjashëm me atë të vitit 2022, por ndërkaq shifrat e hapjes dhe të mbylljes së bizneseve në Kosovë janë të ndryshme nga administrata tatimore. Miqtemi, ky është edhe fundi i Balkan Update për sot. Ne do të shihemi përsëri bashkë nesër. Unë do t'ju lë në shoqërinë e Jeta Kasemit me Virtual Wars, ndërkohë që ju vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë apocnews.al. Bashkë shihemi nesër, deri atëherë mirupafshim.